I dashuri bashkudhëtar i fillimit të rrugëtimit tonë, i nderuari kryetar i “Vetëvendosjes”, kryeministër i Republikës, miku im Albin Kurti, Më lejo që qysh në fillim dua me të siguru diçka që populli shumë shpejt pret që ti të rikthehesh edhe më fuqishëm se në vitin 2021. Pa dyshim që ke qenë dhe do të mbetesh kryeministri më i mirë që ka pasur shteti ynë. Të nderuar kolegë të Këshillit të Përgjithshëm, i nderuari kryetar i Kuvendit, Dimal Basha, kryetare Nagavci, sekretar Rama, nënkryetare Haxhiu, zëvendëskryeministër Bislimi, shumë e nderuara kryetare e guximshme, Donika Gërvalla, deputetë e ministra, nënkryetare Mrika Limani, ministra e deputetë, të cilëve ju përshëndes. Me përulje dhe obligim më duhet ta pranoj këtë nominim të Këshillit të Përgjithshëm për mandatar kryeministri. Këtë e bëj si thirrje nga detyra, e cila na shndërron në shërbëtor të interesit publik. Cili është interesi më i thellë publik i popullit dhe shtetit tonë në situatën ku ndodhemi? Lëvizja “Vetëvendosje” e ka definuar këtë interes në dy shtylla në rrethanat aktuale. Së pari, shmangia e dy parë zgjedhjeve të mundshme brenda 3 muajsh dhe së dyti, votimin e buxhetit për vitin 2026, pa të cilin rrezikohen dimensionet vitale të qytetarëve tanë prej mbi 80.000 pagave të sektorit publik, pensionet e shtesat e fëmijëve sipas rritjeve të planifikuara, e deri te projektet ekzistenciale për shoqërinë tonë. Çështje jo më pak urgjente është edhe votimi i menjëhershëm i planit të rritjes së Bashkimit Evropian. Do të ishte e pafalshme nëse për shkak të tekave të partive politike e humbim mundësinë e përfitimit të benefiteve qindra milionëshe, duke u krekosur se po shkojmë në zgjedhje. Edhe dy procese tjera nuk na presin. Transmetuesi publik, Radiotelevizioni i Kosovës, menjëherë mbesin pa pagat e tyre, e po ashtu edhe nuk ka kurrfarë afati shtesë për buxhetin e tri komunave të Republikës së Kosovës, bëhet fjalë për komunën e Prishtinës, të Gjilanit dhe të Zubin Potokut. Edhe neve hovi i dëshirës imediate na thotë zgjedhje, por maturia shtetërore na thotë ta bëjmë një qeveri të re, e cila synon të na dërgojë së paku deri te muret e kalasë së presidentit. Ky është gjykimi ynë mbi interesin aktual shtetëror të Republikës së Kosovës. E ne si delegatë të këtij këshilli më së paku e kemi menduar e pritur se do të vijmë në këtë pikë, si dje po më kujtohet kur vetë e propozova Albin Kurtin për mandatar, kurse ai sot po më propozon mua. Albin Kurti është personi më i votuar në historinë e zgjedhjeve parlamentare të Republikës së Kosovës. Problemi, i nderuari kryetar Albin, është që aq sa e ke gëzu popullin me gjithë këtë mbështetje, në po të njëjtën masë ke nxitur edhe shumë frikë te kundërshtarët tu politikë, të cilët u bashkuan vetëm me një qëllim, të ta pamundësojnë krijimin e një qeverie për herë të tretë. Ama një gjë e dimë të gjithë, nuk ka forcë që e shkëput dhe që e ndal Lidhmërinë e popullit tonë me Lëvizjen Vetëvendosje. Nën udhëheqjen e kryeministrit Kurti, shteti ynë pati arritje të mëdha. Prej buxhetit të shtetit që ne e morëm me 2.4 miliard euro, qysh po ju kujtohet, në vitin 2021, e tash kemi arritur me buxhetin e ri të propozuar nga qeveria jonë prej 4 miliard eurosh. Në shumicën e indekseve globale të ekonomisë, të drejtësisë, të sigurisë, e në shumë të tjera, Kosova qëndron dukshëm më mirë se në të kaluarën, falë qeverisjes së mirë të kryeministrit Kurti dhe të ministrave të cilët i ndihmuan të gjithë së bashku. Prandaj për mua thjesht po më duket diqysh e pabesueshme që kjo qeveri nuk do të vazhdojë. Një qeveri e cila ka vendosur projekte në shoqëninë tonë, të cilat unë besoj që do të qëndrojnë me dekada, siç ishin shtesat e fëmijëve edhe shumë projekte të rëndësishme të cilat i implementuan për 4 vite me radhë, duke e ngritur ekonominë tonë për çdo vit mbi 4% rritje ekonomike. Secili prej qytetarëve shtron pyetjen pse mos me vazhdu një qeveri e tillë. Por në anën tjetër e kemi një opozitë të cilën e kemi. Këtë e zgjedh populli, nuk e zgjedhim ne. Ne nuk mund ta modelojmë opozitën sipas dëshirave tona, sepse po ta bënim këtë dhe po të ishte kjo e mundshme, nuk do të kishim demokraci. Ama po ashtu unë e di që në çdo shtet serioz, çdo shtet i cili është shumë i zhvilluar, çdo shtet i cili është i konsoliduar, pozita edhe opozita arrijnë të ndërtojnë disa qëllime të përbashkëta për hir të interesit të përgjithshëm të qytetarëve dhe të vendit. Pikërisht tash dhe ky është momenti në Kosovë. Vetëvendosja po e bën kompromisin e vet. Po e bën kompromisin e vet. Më shumë se kaq nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi sepse ne po e prezentojmë një qeveri në të cilën nuk është kryeministër Albin Kurti. E ky mendoj që është një kompromis shumë i madh për Lëvizjen Vetëvendosje. Ama tash e ka radhën opozita për kompromisin e vet. Ne kishim zgjedhje në shkurt të këtij viti, pastaj kishim zgjedhjet lokale të cilat sapo u mbajtën me 12 tetor, e kemi tash balotazhin e zgjedhjeve lokale me 9 nëntor, e nëse do t'i kemi edhe zgjedhjet në dhjetor, tash, e konstituimi i kuvendit nuk mund të bëhet deri në shkurt. Kush na garanton se në mars, me këto qëndrime të subjekteve politike që i kemi, mund ta zgjedhim një presidente a president në fillim të marsit. Kjo do të na çonte në 5 palë zgjedhje. 5 palë zgjedhje brenda një viti. Është e papërballueshme për Republikën dhe për popullin tonë. Pra, ne po hyjmë me një qëllim të qartë, me një qëllim të mirë, në funksion të interesit publik. Po kush e interpreton këtë që Lëvizja Vetëvendosje po frikësohet nga zgjedhjet, që Lëvizja Vetëvendosje nuk është e gatshme për zgjedhjet, e ka shumë gabim. Nëse duan ta provojnë, nëse duan ta provojnë, populli është këtu, populli është ai i njëjti, që mendon njëjtë. Dhe që unë mendoj, nëse nuk sheh reflektim të mirë nga i gjithë spektri politik në Republikën e Kosovës, do të di, ashtu qysh gjithë ka ditë, me dhonë përgjigjen e vet, edhe në dhjetor, po që se mbahen zgjedhjet. Ne po e krymë në këtë mënyrë edhe një obligim kushtetues. Detyrën që të mos shkojmë zgjedhje pa e provuar edhe qeverinë e dytë. E megjithatë, ne jemi të varur nga ajo se si veprojnë partitë tjera parlamentare. Ua bëjmë ftesën më të mirë e më të sinqert dhe ua zgjatim dorën e bashkëpunimit për këto qëllime të cilat edhe i shpjegoi kryeministri Kurti, edhe unë i thash prej buxhetit e të gjitha tjerat. Këto janë imediate, si nevoja të Kosovës, është interes publik i popullit tonë dhe shpresojmë që ta gjejmë gjuhën e përbashkët me partitë opozitare, të cilat unë i ftoj me sinceritet që ta arrijmë këtë projekt të përbashkët. Veç Kosova fiton prej kësaj nëse e arrijmë. Partitë tjera e kanë në dorë nëse duan zgjedhje menjëherë tash. Të gjithë jemi në llupën e popullit, por mu po më duket që shpata e gjykimit do të jetë ma e mrehtë se kurrë më parë. Shumë faleminderit e na priftë e mbara bashkë.